Selam aleikum. Hoxha dhe njëmi frankshi. Në njërën për fshatrave tonë, në pushimet e caktuara, erdhen të gjithë gurbetqart dhe erdhen edhe ata nga Zvicra. Familjari kishte pasur në kokën e tij një qëllim, të i grumbulloj të gjithë antarët e familjes, të gjithë farefisin dhe të ftoj edhe hoxhën e fshatit për një ndeje dhe për një dark. Darkuan, lexuan nga Kurani, lexuan nga hadithet e pejgamberit, ju përgjigjën në pjesë të shumta, u bën dikunt mesnata dhe shkuan të gjithë. 1000 frankshi, i cili ishte mbi tavolin, mungonte. I pyetën familjarët gjithandej, nëse dikush prej tyre e ka marrë. Askush nuk kishte parë. Buri dhe gruaja e shtëpisë vendosën ta pyesin hoxhën. Ata e dinin shumë mirë se ai do t'i keq kuptonte. Andaj a do t'ja pyesim apo jo? Do t'ja pyesim apo jo? Mbet kjo dikun një vit të tërë, derisa nuk e pyetën. Mbas një viti, po të njëjtën natë, vendosën që t'ja pyesin hoxhën dhe shkuan te dera e tij. I bien derës. Kur e pa hoxha këtë mysafir të mirë, i ofroi që të hinë në shtëpi. Ta jo, vallaj, kemi ardhur me shoqën time vetëm të të pyesim një pyetje. Në mbrëmjen që ke qenë te ne përpara një viti, mos vallë ndoshta të ka rënë sy një 1000 frankësh. Hoxha filloi të qaj. Tha po. E kam pa. Nuk ka nevojë të mërzitesh, mundish veç të na kthesh dhe kryhet kjo punë. Jo, ju parën edhe këtë monedhë e keni të shtëpia juaj. Në atë Kur'an që ishte mbi tavolinë, atë 1000 frankshin që mos të humbet, unë e hapa Kur'anin dhe futa mrenda në Kur'an dhe e dija se kur do të lexoni Kur'an do ta shihni. E pse po qani, pyeti? Tha më vjen keq që një vit të tërë nuk keni lexuar Kur'an. Hapni Kur'anin në shtëpia tuaja dhe lexoni. Allahu bereqet. Assalamu alaikum.